professor Vedrejtor i shkollës në Tiranë. Vazhdojmë me profesionalen, nga se shkaktohet sëmundjen kardiovaskulare. Watch, let's stop time and enjoy this moment. Sa e nga absurd, së kam lënë një qasë të shenë, dhe trupit të në ti mu shenë, jo në ti, në duaj në lotë, lotë jasë një kërë për jetë, sa e një kërë kështë në zonë. Në sa herë që më së kërë shë, ti më rije për një kërë, ju të shërë për shërëuar, ma shërëllë janë një zonë, ishe me mirë në shoshë. Pra me e në të herë, të ati shpirë njëse sa hoqë, su shpërbjene në asë njërë. Shtë të të muar i ka rinda në përbëllë, pas mi letës të kam nërbuë, këtër kam bërë të gjërë në shlohë. I ka në, i ka të lashë të vetëmë, e ka vesë të rrëve, që që vini që të më bërë për një qasë në rrëve. Sot, po të nërgoj të letër, po shkoj të atër të blezarë, Sí.
Сім, сім днів не буде. А, сім днів не буде. Питання в нас. Ну, куди ж так, толку завтра? Ну, куди ж так, вам? Та нормально не крути. Чо? А чи, не різніть, я шукую, що дійно, всі я не жука дорожня, і їхати тому сусідь. Ah, sia rispettato, no? Sumie, allora si sia pietra. C'ho tutti con ciò, come tu passa il mio caso, non lo va più. O gente non mi stu è il cambito. E da te parte me, cambito mi scusa te dire. Ma stu, eh? E da te cina te politica, che tu rai me canta. Sì. Ma parla con dicio, e ci sta topi, eh? Se va più topi, dai top par. Mi è da te, non sei che mi viene te mi dai O bëj gjithë e një tjire. Hey! Ja, pra, që ishte tjire që u bëm e strisar si. O kote, duke së mund të ka bërma kire ka rupa të të skapje. Falim të e vitë. Qo këtë t'i gotë gjokë, të parë t'i një rupë rëfër t'i. Ja, vështë do, vështë do. O bëj e tjire qip, nëse rupë të shojë regla, a vitë dhe ne qik rovë se. A shropë sa kejve sa dhe e të pjetë oha, e të hanë shkodër pati. Because I've never been a big fish.